për drejt në Koha për të zgjuar këtu në News 24 është momenti telefonatave tuaja ka mbritur ndërkohë edhe telefonata e parë në studio. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoj, më thoni. Jam një banore këtu te rruga Spahiu në shkollë. Po. Sipër shkollës mesme Abdulla Kepa. Po. Të lutem shumë na vije uji në 9 të darkës. Gjithë verën kjo problemës. Po të pasën, një që në sjelin 2 orë, po të pasën në sjelin një qikë më herët. Pra ju vjen vetëm një herë në ditë uji? Një herë në ditë edhe në 9 të darkës, nuk kemi ku të ankohemi, jemi rruga Spahiu. E kuptova. Mirë. Të lutem shumë shikoje këtë problem. Ju falenderoj që e ngritët si denoncim. Zonjë, në fakt, në mënyrë të ditë mbarë, në fakt, në mënyrë të vazhdueshme, bashkia e Tiranës edhe në mënyrë të posaçme, pra ujësjellës kanalizime, kanë bërë premtime për uj 24 orë në kryeqytet. Kjo gjë nuk është realizuar, për më tepër që, siç e thot zonja, pra uj në këtë zonë, pra në rrugën, në shkollën Abdulla Keta, pra, këtu në zonën e Shkozës, u vjen uji vonë, vetëm njëherë në ditë, pra, dhe u vjen shumë vonë orën 9 të darkës, kështu që të merren masa nga ana ujësjellës kanalizimeve minimalisht, pra, t'ja ushqejnë banorëve ujin pak më e herët, ata duhet të kenë ujë 24 orë, kjo është e padiskutueshme, ne po shkojmë drejt 2021-shit dhe flasim ende për çështje ujë, gjithsesi, ky është një problem tjetër. Do të pres një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Më thoni. Unë duhet të ndaj me gjithë publikun sot një problem. Po. Shqipëria ka shumë probleme, si që ka dhe gjithë bota. Por një problemi me mas, unë duhet në grehe të gjithë televizorët më ramë, edhe juj, edhe televizorët tjerë, unë dëgju ata intervjesën që dha i lirë me ata, që e mori blenë divizion në atje. Me të thamë drejtë të vjekeqë, ku e në dëgjën një president të tilë. Një president që ka ardhë në pushtet duke vjedhur Floririn nga det. Një president që vrau Sali Berisha me Lulbashën vra 4 vet në mes sheshit. Si ka mundësi ki president? Si ka mundësi ki president? Ti thot vet president. Qa është dhe me batani? Dhe me prunë përsëri Sali Berishën në pushtet? Unë nuk e besoj. Nuk e besoj që popli shqiptarë do të hajnë këtë kokët të zezë të lirit. Që Sali Berisha vrau të pëtoj Shqiprinë. Vërtet tha një të zëtarët në amaty. Sa të më falisht, sa që sa erdhën në 92-shin njerëzit më intelektual. Vërtet erdhë e i boni Ramizalia ta, i boni ato zjedit të drejta, ashtu që fitej partijet demokratike. Por ma e partijet demokratike që e në pushtet, boni të 99 zezat, vrau mbi 4.000 vetë sa Liberisha për të mbajtë pushtetin. Qartë, mirë. Ju falenderoj për qëndrimin tuaj, zotri. Ja u kuptova analizën që t'i japim kohë edhe shikuesve të tjerë. Unë ja u kuptova qëndrimin gjithsesi. Do të pres telefonata të tjera drejt për drejt këtu në Koha për të zgjuar në News 24. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Më thoni. Me News 24. Po, jeni drejt për drejt, Koha për të zgjuar, më thoni, zotri. Unë kam 7 vjetë që kam bërë letrat për të apinë e tokës. Po? Edhe logorit e ti që 7 vjetë unë kam pagur 850.000 lekë, edhe nuk kam marrë asë lloj shpjegimi. Bapaj më kam teku për bënë 11 vjetë, 12 vjetë. Mas 4-5 vjetës e 10 vjetës do vdesa une, ta pinë e tokës kur da mari. Pra, bëhet fjalë për një proces që ka të bëj me agjensin e trajtimit pronave, apo jo, dhe jo me aluiznim, pra nuk keni të bëni me proces legalizimi, me sa kuptoj. Ore, o zëdri, unë i kam pagur, i thonë 7 vjetë që i kam pagur leket atje, po ku i keni paguar? Ku i keni paguar leket? Në Elbasan, në Bangët. Po me cilin institucion? Me patijet e to, ku bon të zyrat. I kam bon me notere, me dregje dhe si përfundim s'kejnë ma nasi loj. Ju kuptova, pra. I thënë,
Iku baba im, vdiq, nesë do vdes unë. Po çfarë ju është thënë zotri? Po çaj sana deri me ata pritet do vim sota ska ta lëradha për të punën në të ardhmë, nuk na japin se ka të radhë për të. Nuk është radha sota për të matur. Kur të matën ato, kur vdesim neve? E qartë, pra keni të bëni me proces legalizimi apo me proces kthimi prone? Por et marr pronën time se kam marr tapin e tokës. E kuptova. Mirë, ju falenderoj që e ngritët si shqetësim, ju jeni në Elbasan, besoj. Po, dragot, dumres. Dragot, dumre. Atëre, shqetësimi i zotres për çështjen e legalizimit, pra në fakt ishte diçka që ka të bëj me dokumentat e pronës, ndërko që do të kemi një tjetër telefonat në studio. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, më thoni, zotri. Një vërejtje kisha pra të Spiropadit. Po? Mama ti u ngonta jo, zoja, me gjithë respektin si themër dhe si ështu u ngonta të problemin e dekorimit të herojve të popullit. Ajo dhjetë që presidenti ato i banë për fushat elektorale, pa i s'ka pas nevoj që dekorimit e pa ta janë heroj të popullit që i ka bërë popullit heroj të popullit shqiptarë. Pra, ajo duhet të kjetë shumë kujdes të trashtaj për kjetë personet që kanë luftuar dhe kanë shqirua në rrën me gjakën e tyne. Këte kisha për shumë. E qarë, mirë, ju falenderoj dhe unë juve, ju uroj një ditë të mbarë. Do të presë një tjetër telefonat këtu në Koha për të zgjuar drejt për drejt në News 24. Alo, mirë mëgjes. Mëgjes. Më thoni, zotri. Të lutëm, a mund flasë ma të... Po, pa tjetër, jeni drejt për drejt, më thoni. Faleminderit, përshëndetje. Përshëndetje. Unë kisha këto partit bëjnë propozimet nërishme, jo koti, jo ashtu a me këte. Sis një gjumë në propozim për atyne që tullin nërin e deputetve, gjitho të deputet një popull, ka që vogër, ka që penzimet më dhame, ku ka alik me halë. 70 bashki 120 deputet. Ose tullin shpenzimet e tjera që marin popullin e fukarallit. Janë 61 bashki për qënë më korekt, gjithësësi. 61 bashki, deputet 120. Qa punë e bëjnë këta deputet që i marin vesh me popullin së takohen asë njëherë? Vinë vetëm për vota dhe ikim pas taj nuk dukim fare. Problemi tjetër që kam unë, është ajo është kompania bileri e fluturimeve, mori gjitha të para edhe nuk këtë u asë një lekë, falimentoj. Ta një këto para t'ja morën popullit. Pse nuk bënë zahë njëri kush është ki përfajtësu si bilerve kjo shoqëri? Kërkuam gjitha ne kemi unë gjitha të lekë unë personalisht 1500 euro. Një kuptova. Nuk zhidhim asë një problemë. Mirë, ju falenderoj për... Nuk përmendet ma asë nga këta qeveritartë, asë nga njëri, kush është ki presidenti Bilerit që vodhi këtë popu këtu? E qartë. Problemin e tretë që kam unë, nuk e ditë, bezdisa më falë, po... Jo, ne prandaj jemi këtu, nuk më bezdisët ashtë pak, më thoni. Për legalizimet, kur qkoshtë të një vend për të kërku në diqka, po ta je i legalizuar. Ne mërë vla kemi ba kërkes për legalizim, legalizimin nuk e bën populli, e bën shteti. Që është ajo, pëse si e i legalizuar, pëse unë legalizohem, tani e kam dorë këtë pun, ka vëtë 15 vjetë që kemi ba kërkes, e nuk e qanë njëri kokën, kush do e bën me pagun me i lekë. Qëfar ju është thënë? Do prisni radhen, qëfar ju është thënë? Do prisni, asë një gjëhi qërë. E qartë. Falemderit edhe ditë mbarë. Falemderit që ngritët këto tre shqetësime të ndryshme. Do të pres një tjetër telefonat në studio drejt për drejt këtu në Koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ju lutem uleni pak zërin e televizorit sepse interferon. Urdo? Uleni pak zërin e televizorit edhe komunikojmë drejt për drejt bashkë në përmjet telefonit. Më thoni. Dhe shatë lidhëm e gazetarinë. Po, jeni drejt për drejt në Koha për të zgjuar, më thoni. Po, po fletë
Të lutem jeni drejt për drejt në koha për të zgjuar. Flasim nëpërmjet telefonit. Nëse mbani televizorin me zët lart, nuk merremi vesh. Po jo, kam dalë jashtë fare. Atëherë më thoni. Po kisha një shqetësim për ta adresuar drejt po? Për drejt. Jam nga Kuksi. Po ju dëgjoj. Kemi shumë probleme, domethënë, po një nga më të shqetësuesit është që e puna e kartave të identitetit që kam një fëmijë në shkollë dhe ka kërkuar mësuesja që numrin e kartës, domethënë që gjoja sikur do plotësojmë një formular. Po për çfarë formulari bëhet fjalë? Po nuk e di unë se kum pas formularin, ai ka kërkuar fëmijës që thuaj babit më jep numrin e kartës. Pra duhet numri i kartës tuaj për të plotësuar formularin e fëmijës. Urna? Si funksionon? Pra çfarë ka kërkuar numrin e kartës tuaj? Absolutisht tuaj... vetëm numrin e kartës plotësojmë një formular. E qartë, por numrin e kartës tuaj, pra numrin e kartës së prindit për të plotësuar formular fëmia. Po. Po, numrin e kartës time ka marr. E qartë. Po. Unë nga shësimet që po shohim, më lindi dyshimi se për çfarë bëhet kjo. Ju kuptova. Mirë, ju falenderoj që e ngritët si shqetësim, e kemi lexuar edhe në për media, pra është një rast jo vetëm juaj, po që është një rast që është denoncuar edhe nga qytetarë të tjerë kjo gjë, gjithsesi falemnderit dhe uroj një ditë të mbarë pjesën e problemit të kërkesave të kartës e identitetit, në këtë rast zotria që fliste nga Kuksi, pra thot që i është kërkuar fëmijës e ti në shkollë karta identitetit të ti për të plotësuar një formular. Do të pres një tjetër telefonat drejt për drejt këtu në koha për të zgjuar. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Rëndom lidhësh me atë, mua di kam kërkuar ka qërë. Me këtë duhet të lidhë? Me këtë koha për të zgjuar, me këtë që fletë televizor. Je drejt për drejt në koha për të zgjuar, më thuaj. Tani? Po jam me këtë unë, tjetër, jo me ty. Tani, zotri, ne jemi drejt për drejt në transmitim, më thoni se cili është shqetësimi juaj. Ti jemi tek njuz 24, e di? Po, tek njuz 24, më thoni. Jemi bashkë, atër e dio, faleminderit, që e ma sa mbregu. Po? Më dijon? Po, ju të gjojmë. Kam që nga 95-a, që ka marrë një vendim që në 94 për pronat, të cila i kam pasur dhe i kam me tapi të vjetra, nuk dua asë një centimetr më te për seqë. Nuk dua... Një gjoj. Kam u hoqë... Më falë, të shpjegoj dhe njërë. Në 95-ën, u shkrin komisionet e vendore të bashkive, e qartë, pra, që nga 95-a, ju prisni këthimin e pronës. Nëse do kishin nënjën në bashki, në qënë se do ishin në bashki, ato do kishin përfunduar brenda një viti për çdo rreth. Qartë. Tani shkurt që të mos t'i marim kohë dhe shikuesve të tjerë, ju çfarë kërkoni? Kam vajtur 117 herë në Tiran. Kam vajtur 117 herë në Tiran dhe nuk më japin pronën, kaqë. Qartë. Mirë, ju falenderoj që e ngritët si shqetësim, do të presë dhe telefonatat tjera, problemi i pronës, pra një nga plagët e vjetra, duhet thënë, këtu në vendin tonë, qytetari e ngriti si problematik që pretë që t'i kthehet prona që nga viti 1995. Një tjetër telefonat në studio, alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Më thoni, zotëri. Një gja, banë këtu të rrugë Petronin, Luarasë. Po? Të tregu elektrikë. Ka arë një finë dëtimi dhe po në blokor rrungët. Si ka mundësit? Si jena 15 familje. Po bëjnë tentative ma në bëshkisë. E qartë. Si ka mirë. Të mund vini
me një gazetani. Ju falenderoj që ngritët si shqetësim pra këtë çështje që ka të bëjë me një bllokim rruge, si thot zotria tek zona e tregut elektrik. Dhe kërkon në këtë rast që të merren masa nga ana e bashkisë paktën të shkojë dhe të verifikojë situatën në terren se si është dhe se çfarë ka ndodhur konkretisht dhe se çfarë po ndodh në këtë zonë. Do të presim tetë telefonat. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Më thoni zotëri. Jam i banuar në Tiranë. Në Komunat Lajashar. Dhe kemi shumë shqetësi me këtë nga disa firma. Mermeri, me ndotje me këto. Jemi ankuar me këto policia me disi dhe policia bashkjake, po në jetin zhjithë si mund të në ndimoni. Po tani, nëse firmat janë aty, ato pa tjetër që janë të pajisura, duhet jenë të pajisura dhe me lejet për kace. Pra duhet jenë njësër lejesh, përfshirë lejet mjedisore, lejet e bashkisë. Nëse ato i kanë marë gjitha këto leje dhe janë aty, pra janë të janë ligjore, i bie që nuk kemi dhe nese si të ndimojmë, pra funksionojnë mi bazë të ligjeve ato firma. Nëse ato pastaj kanë problematikat tjera, si shtoni ju, pra shkaktojnë ndotje dhe gjithçka tjetër, duhem bërë denoncimet për kacet. Paktën, ky është rekomandimi që mund t'japim. Po, ja, unë kam arritur deri tek e mjedisit, që jam ankuar dhe prapë, ata thonë që s'kemi të bëjmë dhe në. E qartë. Mirë, unë ju falenderoj gjithsesi që ju e ngritët si shqetësim këtë problematik pra në zonën e Sharrës me firmat e Mermerit. Do të pres tani një tjetër telefonat, po shkojmë drejt fundit të hapësirës së telefonatave. Alo, mirëmëngjes. Alo. Më thoni zonjë. Mirë, jam një banuese e Zallerit. Po. U bë 3 javë kemi ujë fare në Zallerë. Nuk keni ujë në Zallerë, nuk vjen fare në asnjë çast, në asnjë moment të ditës. Asnjë orë. Ju kuptoj. Jo, fare. Pra, bëhet fjalë vetëm për atë zonën tuaj ku banoni ju apo është një zonë më e gjerë? Jo, në çka Zallerë krijt fare. Ju kuptova. Mirë, ju falenderoj që e ngritët si shqetësim 3 javë, thot zonja, mungesë e ujit të pishëm në zonën e Zallherit, marrën masa nga ana e strukturave vendore, pa tjetër ato që kanë në varësie dhe ujësjellës kanalizimet. Një tjetër telefonat në studio, alo, mirëmëngjes. Ka rënë linja gjithsesi, presim telefonatat të tjera, po shkojmë drejt fundit, mund tjetër dhe telefonata e fundit kjo, aktualja, alo, mirëmëngjes. Më thoni, zotri. Përshëndetje. Përshëndetje, më thoni. Po, flasë nga Durrësi. Po. Bërë, kemi një problem shumë të masë dhe ka disa vite dhe që s'pona përgjigjet askush. Kemi këtë kanalin ureve të lartësisë që kalon nga Vile Zogut dhe në Porta Romano. E është të qujtur me një fjallë kanali ureve të lartësisë, po është tyrë në kanal të ureve të zeza. Nuk e dim se qatë të bëjmë. Vandjur Dakua në ka gënjërë 11 vjetë dhe përfundimisht në lasi peshku pa ujë. Qëfar ju është të nga ishë me ndonë qeveria? Ka 3 vjetë që e ka futur gjoja në plan që të bëjt diqka, po mori në 2018, mori një 50 milion, me i fjallë futi një eskavator, kot, edhe i mori ata se i nevojt e shenët aparatë dhe mbeti pasaj pjesa tjetër pa u filluar, lere për mbarim nuk dhjetë se kur do bëjt. Po ne jetojmë me i fjallë si në gjungla, nuk e dim qeveria se shdo bëj. Po shtohen rrugët me ishjallë në qendrë të Durrësit edhe rrëthe qarkë, po shtohen me mërmerë ndërsa neve në kalën në pikë të zezë. Nuk jetohet, nuk jetohet. E shturët që të thuash që në Durrës egziston një diska e kësaj natyre. Fondet argjohen edhe gjithë nuk bëhet. E qartë. Ju lutem, ju falenderoj që ngritët pa tjetër. Të dëgjohet di Rama, sepse 60,000 banorë jetojnë në këtë zonë. E qartë. Mirë, ju falenderoj, zotë Gjengri. Të presi për votimet, ta heqi dorën më nga këtej. Ne kuptova. Mirë, ju falenderoj që ngritët si shqetësim këtë çështje edhe një tjetër telefonat, kjo do tjetë e fundit. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi, jeni drejt për drejt në Koha për të zgjuar. Po, mirëmëngjes.
Më thonë... Një gjallë nga Lusja duha të përblimin e kalamonit, zotës, sunit. Ju dëgjoj shumë largë, zotëri, gjithse si më thoni. Jo, për përblimin e djallit, që është kalim 2016 jetën. Po? Edhe së po marrë përblimin e kamo. Nuk keni marrë akoma shpërblimin nga Flisni? Po, nga Lushnja. Nga Lushnja. Mirë, ju falenderoj që e ngritët si shqetësim, në fakt në mënyrë të vazhdueshme nga ana e qytetarëve është bërë problem pjesa e asaj që quhet pra çeku i bebes. Në fakt çeku i bebes është një koncept i ri që është futur vitet e fundit, por ka ekzistuar shpërblimi në masën 5.000 lek të reja për çdo fëmijë që lind që duhet jepet pra nga ana e bashkive, pra procesi menaxhohet nga ana e bashkive. Kjo ishte edhe telefonata e fundit, shikues nderuar për ditën e sotme këtu në Koha për të zgjuar, vazhdoni të qëndroni me ne.